Presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, ka pritur dje në shtëpinë e Bardhë Kryeministren e Italisë, Giorgia Meloni. Të dy zyrtarët kanë bërë një deklaratë të përbashkët, ku kanë zënë vend dhe Ballkani Perëndimor dhe situata në Kosovë. Biden dhe Meloni kanë bërë thirrje për de-eskalim dhe pajtim në rajon, duke thënë se dy vendet do të ashtojnë koordinimin për këtë qëllim. Në deklaratë përmenden roli QUINT’it, EULEX-it dhe KFOR, ndërsa thuhet se SHBA-ja mirëpret kontributin e Italisë. Shtetet e Bashkuara dhe Italia reafirmojnë angazhimin e tyre të përbashkët për sigurinë, stabilitetin dhe prosperitetin e Ballkanit Perëndimor dhe mbështetjen e tyre afatgjatë për integrimin euroatlantik të rajonit. Ata janë vendosur të përforcojnë koordinimin për të favorizuar de-eskalim dhe pajtim duke marrë për bazë rolin vendimtar të QUINT’it. Shtetet e Bashkuara mirëpresin angazhimin e qeverisë italiane në Ballkanin Perëndimor, duke përfshirë kontributin e forcave të armatosura italiane në misionet e KFOR-it, EULEX dhe EUFOR-it, thekson deklarata.